Ça është gjë me katër këmbë që rrin në tavan? Një gjë me katër këmbë që rrin në tavan? Mm. Karrige. S'e di. Tavolina. Tavolina? Në tavan? Se si e mobilojnë shpinë time, është punë për mundë. Kujdes mikrofoni. Magjik. Se pa pa më të. Se edhe, se edhe që është pik blu në murë, mu shkojnë me xhinse. Mis me xhinse. Mis me xhinse. Really. Ha, qaj, se si mobiloj shpinë time, ti. Se që këto? Ua, për zotin kisha një ashtu stres bol tash. E di sa rahat. Ka, vërdall, po nuk. Një shtyp, kështu më bë. Jo, me atë top në leshë, dhe të që është të tjera në rejam. Po që atë leshë, më dhe më bën ai leshë. Ose ato që bëjnë kështu. Ato që bëjnë kështu flluska. Ajo kështu. Ti sa më qetëson më këto gjëra që lë. Ka aty të çam. Hey, mambo, mambo italiano. A duaj kujdes me mikrofonin. Aha. I këpute, lale, me këtë talë, me këto. I fige. Agaj, ta dua zërin. Shumë zonë e mirë. Shumë zonë e mirë. Shumë. Do ta marrë në intro albumit, po pranoj. Kjo, kjo ka zërin dashuri, more, kjo është... Nuk e di do me thënë. Po me gjitha të... Unë vdes për zërin e kësaj sinqerisht. Ua, shumë. Po kur flet kështu në mëngjes, Ester. Mirëmëngjes. Kujdes mikrofonin. Ua, sa sweet, sa kështu. Sa amazing. Amazing. Oh my god. Si e gjuj kokër vezë më pa sy. Shkëlldau. Pa sy. Mm. S'e di. E gju me gjithë pulë. Black. Duhet i dish to. Duhet i dish to. Jo, se tani, tani i di. Tani e di. Po lema ajo si arrë shpinë time Dion ishte lot. Lot, lot. Tavolinë mu, shkete si arrë shpinë. Është një fort me këto. Ke parasysh të të shkrepset. Shkrepset të famshme që e kanë atë kafshën. Po. Okej, edhe është gjej kafshën. Pistoletën. Edhe Okej. Mhm. Edhe po, edhe normalisht kafsha e parë, se është zebër. A pistoleta është që është e shkruar me emër aty që është si si pistoletë. Qa emri ka? Emër kafshës. Kafshës. Zebra. Edhe pastaj hajde hajde gjej edhe tjetrën pastaj. e kupton? Mm. Po si po ku të ku të filloni kërkoj po pse me 50 lekë do me parë. U liru këto. Kur them unë që duhet më kishe zgjedh mu për të njëshe, po do të zgjedh unë ty për të dyshe. E di. Po, po do me mbo gropën, më zgjidh. Të dyshe? Çka lë nga trutë e kokës. Kush është dyshe? E? Ku ka dysh më lale? Do flesh në divan. Po në divan? Pak si tora. Po, Dina bukës, kotë të bukës, dhe si të fleti është. A, se kam unë atë fat në motër, jo. S'ja unë, s'më nga njëri të një shumë dhe. Kështu si i kanë lidhë to gjonat me njëri tjetrin, gjithë votojnë njëri tjetrin. Unë i shkreti punëtor i thjeshtë gjithë kohës. Ti thu pse stresohesh. Ku mos më stresohesh? Ti këmene. Mos u streso se jeta është shumë e bukur. Kush është jeta? Jeta. Ajo, u, ajo. Ajo, bjondja. Po. Jeta është, ashtu e thënë. Që diku dhe jenë të që Dhe të festuar një shoqni, gjithë në shkollë. E ditë në shkollë, dhe në tre. E ka ditën e fundit, s'e vret me. Ja. Jo, ti s'e vret me, unë e di. Jo, më s'e kisha përvarë, s'e besoj. Pse, kush? Ha, thuj ti më. Elinara. Pse? S'e di. Shtu mendoj. Që të më lere, i ka dy javë që ka ra qetësi. Ajo as punë s'bo, as. Edhe me knu me zi knu. I ka ra të që ja. Ka ra hove. Just think like that. Eli ka ardhë, Eli ka ardhë. Ndize çik fasule, no! Dëgjo. Eli ka ardhë duke u rrit. Hmm? Eli ka ardhë duke u rrit. Ram, Federiku, Zakja. Si cuk? Jo, pra. Po mirë, se s'do ti me pa, që të them. Jo ty, nuk po them për Nuk ty. do ti me pa, them, Eli. Po s'është më la, se nuk mund të zihesh për gota vere, për budalliqe. Po ajo ishte një situatë. Ve pak të zije, jo ti, Andrea. Si? Jo, nuk do dalim ato me gjumë, ta thonë. Po pse s'e ndeze çik më la? Po rrini pra pa grosh. Do. Pse s'e ndeze çik o la? Ç'është kjo për ç'është kjo pyetje? Si ç'është kjo pyetje? Është a e ndeze? Unë pyesësh. Jo pse s'e ndeze? Se po, kena detyrë, a kupton? Se ke detyrë, ça detyre ke ti? Unë, për momentin. Do ta dish. Ë. S'kam asnjë detyrë unë. Okej. Unë jam chill deri nesër, nesër më bie ajo. Ja se vazhdojnë punimet. Në rregull. Nesër shpi. Sin Big Basa, sin. Rritu, rritu pak. Rritu moj bajame, se të shkoj se levi. Qa e në blu? Be smart by drink. By drink, normalisht. Be smart. Qështu që? Kështë që panel, edhe. Andoj, kujdes mikrofonin. Ta haj zërin unë ty moj. Po mos thuj moj. Moj, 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 se e kam kështu me dashuri moj. Aha. Është mërzit çik me mua ajo po haj. Figen. Atje flenë ëndrrat e mia, ku më pret për herë parë tia, nga ende familjare. E desha kështu po të them, ditë pushimi, po e di sa më ka prish qefi që njerëz apo nuk e ke idenë. Më ka ik menja. Kurse unë këtë kryefermer nuk e dua më vlla se më më fik fare, nuk bëj dot asnjë gjë për Zotin. Jo, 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 është skandaloze. Për Zotin, është në qoftë se mendon sikur është kështu ku di unë si në benefit ose ku ta di unë fare. Benefit, çfarë benefit? Jo benefit, po kështu si Menaxheri si rol, se s'është benefit. hiç, nuk Menaxheri si rol. nuk e du. Jo, s'ka lidhje thjesht për eksperiencë, është e bukur. E provova tre herë, u bënë, sa u bënë. Ti kom dhumru unë. Dy herë, shpirtin a ke mo. S'ma përmene herë, s'ma përmene. Këtë po, po shaka, po shaka. Po. Kur të mbaron mandati i kryefermerit? Nesër. Pse nesër mbaron vërtet? Po më duket. Vërnënt. Sa pikë të jap? Atë hall kam unë sa pikë do më japësh ti. Diku. Po qenë më shumë se 10, unë do ha dhe një, do dhe një ti. Jam shumë me nerva, nuk e ke ide. Shumë me nerva. Shumë streson. Mos u streso. Si? Komodita Home. Do ma rregulloni shpinë time, atë shpinë time thash. Dhomën time Komodita Home. Ta rregulloj nga e para. Ma ka leshme. Se e kam akoma ngjyrë rozë. Ky tjetri mbrëm në ato dhe ligjet e veta. Me rëndi, nuk e di dhe më, ma kanë e desha pushim shpirtëror. Që ti. Thash rri, thash, po mos u merr me mua, thash do bëheni katër veta pastaj. Jo se e kam problem. Po do bëheni katër. Zarfi se ka vendin aty. Zarfi. Po po bie shi. Tashi Ça the Andrea? Ai ta tha. Ti kuptoje. Kur të ma thot agaj, po. Shkojnë shi pa çadër. Zarfi ishe ti në këtë rast. Te ato Po, po, po them po të ma thot tani. Opa. Të i ndru. Si bos pra. Sa ju të Po se ditë e vetës. Po dora këtu mbrapa, tu kap një tjetër. Fute bjerë. Na lutem naq. Brother, Au. do të shme jo. Bravo. Fal. Jemi lirë. Por bu. Jemi të lejuar, nuk të dalës jashtë. Pastaj mos.